këto janë. Deputetet e opozitës, Tritan Sheu dhe Dashnor Sula, janë radhitur krah kritikve të marrëveshjes me majorancën për rikthimin e normalitet të jetës parlamentare. Ata e cilësojnë këtë marrëveshje rikthim në pikën zero. Mos kërkojmë të krijojmë iluzione për gjëra që nuk janë dhe nuk mund të ndodhin. Nuk arrit ta kuptoj sjelljen e majorancës dhe qasjen e opozitës tani në këtë marrëveshje. Jemi kthyer prapë në pikën për mua në zero. Deputeti Tritan Sheu e shikon rikthimin e demokracisë në kuvend vetëm pas lirimit të Berishës, ndërsa tha se për të arritur këtë, opozita duhet të protestojë. Burgosjen politike të Sali Berishës. Kjo është, dhe kjo është, dhe unë mendoj të gjykoj, qytet kryefjalja e protestës, e qëndrimit, e luftës, e betejës e opozitës shqiptare. Dashnor Sula më tej tha se rikthimin e normalitet është i rrem, ndërsa solli në vëmendje ndryshimin e ligjit për ngritjen e komisioneve hetimore. Ka ndodhur dy ngjarje shumë të thosha të rënda, siç janë ndryshimi i ligjit për komisionet hetimore dhe ndryshimi i rregullores së kuvendit të Shqipërisë, ku trajtohen deputetet si diçka që asgjë kodi procedurë penale, as kodi penal, as një organi drejtësisë nuk ja ndërpret mandatin deputetit me 60 ditë, siç e bën kuvendi i Shqipërisë me një akt administrativ. Kujtojmë se kuvendi i Shqipërisë ka zhvilluar në normalitet punimet këtë të hënë pas 5 muajsh bllokim nga ana e aksionit opozitar.